Shtëpia Djegur e familjes Muçolli në Drenas pak dit pas përfundimit të luftës. Emrat e të vrarëve, hirit të cilëve u gjetë brenda, më vonë dhe varrimi tyre. Të gjitha i dëshmoj dhe i kapi me videoaparatin e ti për t'ja rëfyr më pastaj gjithë botës se që ngjau në Kosovë gjatë luftës, Paul Revzhdal, reporterin norvegjez i cili kthehet në Kosovë për të rëfyr për vojën e ti në vatrat e luftimeve, ku qëndroj në 1998-99. Punën e ti e shfaqe së pari në mediume gigante. Në 99-ën isha freelancer për CNN. Ata raportuan për disa raste bazuar në filmimet që kisha bërun, pra ju tregova për masakrën afër Malisheves, ja pa ta treguar ato pamje Krisen Amanpour, pastaj shkuam sërish atje bashk, ajo ishte me kameramanin e saj dhe më pas i mori pamjet për raportim. Në Kosovën që nisi të përgjake e soli lajmi për masakrën e jasharajve, por me të arritur në kufi u plagosën nga njësit speciale serbe edhe vetë. I had to be evacuated. U evakuova me njëherë, u deshën 3-4 orë derisa arritëm në një spital në Kosovë. Ishte një spital fushor, një shtëpi private që ishte kthyer në spital, diku në Malishev, ku qëndrova për disa javë dhe më pas më zhvendosën në Likoc. Komandant, what is happening now? Qëndrimi në Likoc ja mundsoi Revzhdal të njëjë me udhëheqësit e UÇK-s, por që rëndësinë e tyre e kishte kuptuar pak me vonesë. Po, gjatë 98-ës kanë kuptuar se Kadri Veseli dhashim tha që ishin ndër liderët, pra e dija se ishin të rëndësishëm, e kam takuar edhe Adem Demaçin në Likoc. Nuk kam mundur të lëviz në Prishtinë apo Gjetkë, sepse nëse lia zonën që kontrollohej nga UÇK-ja, do të arrestohesha nga sërbët. Atëherë ata kishin dalë edhe në një konferencë shtypi, ku më quanin terrorist ndërkombëtar. Ishte pikrisht Kadri Veseli që ja mundsoi norvegjezit të mos e ndalë punën as i plagosur. E po e pyeta Lulin, i thash se unë jam i plagosur, por me gjithat jam ende gazetar dhe dua të punoj. A i më huazoj aparatin e ti, kisha ca para për të bler filmat të kamerës, nga që s'kishim kamera aparatet digitale. Kështu, me aparatin huazuar, ja doja të shkrep disa fotografi nga ngjarjet e 98-ës, por nuk e kam më. Pas Kosovës, unë dalë në Tiran, ku e takova dhe ja ktheva aparatin. I zhvilluan filmime, ta mbajti disa kopje për vete dhe kështu. Për takimet dhe atë që dëshmoj nga qëndrimet me Veselin, u ftua të dëshmoj edhe në gjykatën speciale. Nëse do të kishin ndodhur vërtet krime lufte dhe unë do t'i kisha qenë dëshmitar tyre, nuk do të hezitoja, por të dëshmoj për gjëra koti si ajo që Luli kishte një telefon satelitor, nuk do jem pjesë e saj. Reporteri norvegjez 25 vjet pas luftës solli rreth 15 orë gjirime të papublikuara ndonjëherë, të cilat do t'i transmetoj edhe Klan Kosova.